Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, do të jemi bashkë në këtë edicion qendror lajmesh këtu në Channel One, ku siç do mbrëmje do të jeni më gjerësisht me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Reshet e shiut dhe përmbytjet kanë tronditur jugun e vendit, ku në ndihmë të banorëve në zonat e rrezikuara nga prurjet e mëdha të lumenjve dhe prenjve, janë angazhuar të gjitha forcat e lëvizshme operacionale, si dhe kanë kaluar në gatishmëri të plot efektivat e qarkut të Gjirokastrës, Fierit, Vlorës dhe Beratit. Reshjet e shiut dhe përmbytjet e shkaktuara nga lumenjt kanë gjunjëzuar jugun e vendit. Në fshatin Vrisërat të komunës Dropulli Sipër më është dëmtuar argjinatura nga prurjet e lumit Drino. Situata paraqitet e vështirë edhe pse në orët e pasdites pati përmirësime. Kritike paraqitet gjendja edhe në Novosel, ku argjinatura në Mifoli është dëmtuar në 5 pjesë të saj, duke përmbytur dhe 5 shtëpi të tjera. Për shkak të përmbytjen e Novosel është ndërhyrë dhe me mjete lundruese nga forcat policore për të evakuuar disa familje. Është bërë largimi banorëve nga fshatrat Poro dhe Bishan. Kështu në qarkun e Gjirokastrës të gjitha akset rrugore nacionale janë të kalueshme si pasojë normalizimit të prurjeve nga lumi Drino. Policia bën dije se në aksin Gjirokastër-Lungjëri nuk lejohet qarkullimi makinave të vogla. Në Memalie është evakuuar me ndihmën e një helikopteri të forcave të armatosura një person i bllokuar nga uji në tarracën e një lokali. Në komunën Luftin në Tepelen nga vëshimi i ujit janë dëmtuar muret e dy banesave, ndërsa policia ka evakuuar banorët e tyre. Në aksin rrugor Levan Tepelen, në vendin e quajtur Ferma e Romsit, rruga është e pakalueshme. Qarkullimi i automjeteve është devijuar nga rruga vjetër te Pelen Ballsh. Policia arriti të evakuojë një banor të fshatit Çervën, pasi ishte bllokuar në një pikë inertesh. Në qarkun e Fierit kanë dalë nga shtrati lumi Vjosës në fshatin Çervën, lumi Sema në fshatin Arapaj, si dhe lumi Gjanic. Për pasoj janë përmbytur disa banesa dhe biznese. Në orët e pasdites situata është përmirësuar. Në Berat ka dalë nga shtrati lumi Osum dhe ka përmbytur 25 shtëpi në bashkinë e Urës Vajgurore. Në Korçë, prurit e lëmeve që vinë nga Mali Gramoz ka rrezikuar 3 banesa, janë evakuar 3 familje në Kolonjë. Në përmet aksi rrugor përmet Qarshov, si dhe aksi të Pelen përmet janë të kalueshëm. Situata paraqitet e qetë dhe në qarkun e Beratit, qarku Elbasanit mbetet problematik. Aksi rrugor Seri Gramsh është i bllokuar në fshatin Banj, pasi lumi ka dalë mbi ur, qarkullimi vion nga rruga e Ligjave. Ndërsa rruga Tiran-Elbasan është bllokuar në fshatin Ib, pasi ka patur rënje të dherave dhe inerteve në rrugë, drejtuesit të automjeteve duhet kalojnë nga aksi rrugor nacional Tiran-Durrës-Elbasan. Ndonë se nuk ka pasur reshje shiu dhe përmbytje si në jug të vendit, veriu i Shqipërisë është duke u përballur me izolimin nga reshjet e dëborës, ku akset nacionale janë ende të hapura, pasi borpastruesit janë në gatishmëri të plot. Nga ana tjetër, në zonat e thella malore, lartësia e dëborës ka kapur 60 cm duke izoluar disa prej zonave. Në një kohë që jugu i vendit është tronditur nga përmbytjet masive, në veri reshjet e dëborës kanë filluar të shkaktojnë izolimet e para. Për shkak të reshjeve të dëborës në qytetin e Pukës, trashësia e dëborës është 15 cm, ndërsa në shkallë rrethi dhe në qafë mali, trashësia e dëborës arrin në rreth 30 cm. Në qarkun e Kuksit, trashësia e dëborës në qytet është 10 deri në 15 cm, kurse në lartësinë mbi 500 metra arrin deri në 60 cm. Autostrada e Kombit është e qarkullueshme pa zinxhir, ndërsa ura e Zapotit është e qarkullueshme pjesërisht me zinxhir. Në qendrat e komunave Suroj, Zapot, Topojan, qarkullimi i mjeteve bëhet me zinxhir. Në këtë rreth janë të bllokuara qendrat e komunave Grykçaj, Kalis e Arrë. Në rrethin e Tropojës, Trëshirë dhe Dherave kanë bllokuar komunën Lekbibaj. Rreshtet e dëborës kanë bllokuar edhe disa fshatra të thella të Krujës, ku lartësia e dëborës arrin 40 cm, ndërkohë që është e pamundur lëvizja me mjete. Sa cëndim borë ka në fshatin të uj? Rrëth 60 cëndim. Fa më shirë fatit, mi morat jetë mi shu poshtë, mi këllët, shkëm dhoj. Banorët ankohen se kanë edhe disa ditë pa energji elektrike, qka e ka rënduar akoma më shumë situatën. Moti i keq ka vënë vëshirësit dhe fermerët të cilët nuk kanë rezerva ushqimore për baktit. Do ndalemi në të tjera zhvillime të aktualitetit. Vlora është përfshirë sërisht nga të tjera protesta, ku banorët e lagjes Kushtrimi me arkivol në duar kanë kundërshtuar vendimin e inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit për shembjen e objekteve që bllokojnë ndërtimin e rrugës transballkanike. Ndërkohë, inspektoriati ka deklaruar se puna fillon me shembjen e rreth 100 objekteve, të cilat pengojnë edhe punën. Kundër këtij vendimi është rreshtuar Partia Demokratike, ku Selia Bluj bën thirrje qytetarëve që të bëjnë rezistencë ndaj arrogancës dhe shurdërisë së pushtetit. Banorët e lagjes Kushtrimi të Vlorës kanë dalë në protestë kundër shembjes së shtëpive të tyre. Me arkivol në duar ata kanë kundërshtuar ndërtimin e rrugës që lidh qytetin me autostradën e njohur si Transballkanike, pasi shembet një pjesë e shtëpive të tyre. Jemi 130 familje, jo një grush njerëzish.
Vlora nuk fal. Zoti kryeministër po hapni plagën e 97-s. Kryeministër mos i bëj nënat shamizeza. Kanë qenë disa nga parullat që mbani në duar protestuesit. Si që shikon dhe para me që i përë, ne nuk jemi një grush njërtish, ne jemi 136 familje që kërkojmë të drejta tona. Po na bet gropa sot, po nga shteti shqiptar, po nga qeveria e Edi Ramës. Nuk i kërkojmë as gjë tjetër, i lutem shumë të na shpronësoj shtëpit para se të bëj kaq e kaq arqivole. Kush Edi Rama, që na vodhi votat, na i mori votat, ja vam vetë. Kush të vitë në epi lekët, që të nashpërësuj, të dalin nga shtëpia. Ose e vitë të vitë më vrasi. Duam drejtësi, nuk duam, nuk kërkojmë nga shteti. Ashtë të na japë punë, ashtë të na japë shtëpi tjetër, vërste tonë, nuk duam nga 2 nga 4. Jemi halëgjinjë. Te këj popull e votoj, këj popull shumë i shtenjë. Të mos në ashkeli me këma atë dhe një. Se neve do të adesim gjakën për të vlorë, edhe do adesim për të vlorë. Fillimisht qytetarët kanë qëndruar për ballë xhamisë për të vjuar më pas drejt qeshit Lamuri. Protesta shoqëruar me një pranitë të madhe të forcave të policisë. Me gjithë protestën e banorëve, inspektoriati ndërtimor urbanistik kombëtar është treguar i vendosur për të nisur zbatimin e planit për hapjen e rrugës në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave. Operacioni do të fillojë në orën 8 dhe do të vazhdojë për disa ditë në lagjen kushtrimi në të dy krahat e rrugës së transballkanike. Mjetet e nuk do të shembin mbi 100 objekte. Inspektorët kanë bërë prej ditësh lajmërimet për qytetarët, të cilët janë prekur nga ky vendim për të marrë masat e tyre me qëllim lehtësimin e punës. E nuk kërkon bashkëpunim dhe mirëkuptim, jo vetëm me banorët e lagjes kushtrimi, por dhe nga gjithë qytetarët e Vlorës. Përveç ndërhyrjes në këtë zonë, e nuk ka planifikuar edhe disa operacione brenda qytetit të Vlorës për lirimin e hapësirave publike nga objektet e palishme. Duke u rikthyer edhe një herë tek situata problematike për mbytjeve në vend, nuk i ka shpëtuar edhe përplasjeve politike. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës, njëkohësisht lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha, kërkon ngritjen e shtabeve të emergjencave civile, ministri i Brendshëm Semir Tahiri ka akuzuar këtë të fundit për shkëputje nga realiteti. Përmbytjet në vend ka shkaktuar përplasje dhe në radhët e politikës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një postim në Facebook kërkon nga kryeministri Edi Rama të ngrej urgjentisht shtabin e emergjencës dhe të vinë në ndihmë banorëve në zonat e goditura. Në kulmin e fatkeqësisë natyrore të rreshjeve dhe përmbytjeve në të gjithë vendin, kryeministri lajmëron se do të vijojë me prishjet e shtëpive të allergjinëve në Vlorë pa e kompensuar fare me vlerë tregu. Ky është një qëndrim cinik i ligësisë së pashoqit të dyshes Ramameta që në vend që të çojnë mjetet e rënda për të zhbllokuar rrugët, vendosur prita për përmbytjen e lëmeve dhe parandaluar dëmet e mëtejshme, tani po mendojnë si t'ia kalojnë natyrës për dëmtimin e njerëzve, shkruan Basha në Facebook. Më njëherë pas tyre deklaratave ka reaguar dhe ministri i Brendshëm Semir Tahiri, i cili ka deklaruar se prej 3 ditësh janë ngritur shtabet e emergjencave civile në çdo qark. Sipas Tahirit, është për të ardhur keq shkëputja e kryetarit të opozitës nga realiteti. Ministri i Brendshëm deklaron se autoritetet për rrezikun e përmbytjeve janë lajmëruar në datën 29 janar, ndërsa janë palajmëruar veçanërisht qarqet Gjirokastër, Fier, Vlorë dhe Berat. Do ndryshojmë temën e informacioneve tona. Nga qyteti i Shkodrës, disa përfaqësues të ishte përndjekurve politik, ndërsa kanë mbështetur zbatimin e ligjit për hapjen e dosjeve, kanë kërkuar edhe lustracionin, ku në këtë takim ishin të pranishëm edhe disa deputet Partisë Demokratike. Ishte përndjekurit politik, krahas hapjes së dosjeve, kanë kërkuar dhe miratimin e ligjit për lustracionin. Nga Shkodra, përfaqësues të Unionit Mbarkombëtar të Përndjekurve kërkuan mbylljen në një kohë sa më të shkurtër të këtij procesi. U mor përsipër me ligj që ato që ishin të internum, pa të elementjembo, po që kanë pas internim, të kenë një shtesë në pension. Nuk u realizu. Shoqata e të Përndjekurve të Shkodrës i ban thirrje Partisë Demokratike në qendër, në Tiranë edhe në Shkodër, që të marrin konsiderat sa më tepër këtë shtresë për nevojët e saj. Kryetari i Unionit Mbarkombëtar të Përndjekurve politik Besim Dregjoni kërkoi që dhe Partia e Punës të dënohet si parti kriminale. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe deputetët e PD-s Helidon Bushati dhe Voltana Ademi. Ne për hir të breznive që mos përsëritet do të dokumentojmë këto krime. Ne do të hedhim dritë mbi errësirën 45 vjeçare që mos përsëritet. Kjo është një detyrë primare për gjithë, e sidomos për ne që refuzum urrëtin dhe zgjodhëm paqen. Vitet e fundit ka pas një moment, po themi, një grup, një deviacion, po themi. Ka qenë një diversion i Partisë Socialiste dhe mendoj që bini dakord të gjithë me mua që ka qenë një diversion për të bërë një përçarje të shtresës përsekutuarve.
E them këtë sepse me projektet të bunker artit apo të shpis zjetheve, nuk më mërmenje se asë njeri beson këtë loj projektesh. Majoranca ka deklaruar hartimin e ligjit për hapjen e dosjeve si pas modeli Gjerman. Dhe në vim do të vi një blok informacione shkurtimisht me ngjarjet kryesore nga kronika. Aratisi Arkimet Lushaj nga ambjentet e policisë gjyqësore në rrugën Mine Peza duket se i ka kushtuar shtrenjtë punojësve të policisë që kishin përgjegjësinë për ruajtjen e tij. Në prangë është vendosur 39-vjeçari Saimir Cinga me detyrë ndihmës specialist për linjat interurbane, Bashkim Dyveli 48-vjeç me detyrë trup shërbimi në komisariatin Tiranë, edhe 46-vjeçari Mark Gjon Palaj, banues në Tiranë me detyrë oficeri policisë gjyqësore. Sipas njoftimit të Ministrisë së Brendshme, këta punonjës me sjelljen e tyre kanë shkaktuar largimin e personit të kapur në flagrancë, Arkimet Lushaj, i cili është shpallur në kërkim policor. Për ngjarjen janë pezulluar nga detyra dhe 12 punonjës policie për shkelje të detyrës. Detyrim paraqitje për dy vëllezrit Hoxhallari është ky vendimi i dhënë nga Gjykata e Krimeve të Rënda për Aurel dhe Amarildo Hoxhallarin, të akuzuar nga prokuroria si porositës të atentatit ndaj pajtim Serianit. Ngjarje kjo ndodhur në 5 janar në rrugën e Kavajës në kryeqytet. Gjatë seancës së kësaj të dielës është vendosur që dy vëllezrit të mos largohen nga Shqipëria. Vendimin e saj gjykata e ka argumentuar se nuk është gjetur asnjë provë për të vërtetuar përfshirjen e konflikt të vëllezërve Hoxhallari. Këta të fundit u arrestuan natën e 5 janarit për ngjarjen në rrugën e Kavajës, por gjatë marrjes në pyetje ata mohuan akuzat e ngritura nga prokuroria, duke deklaruar se nuk kanë lidhje me konfliktin. Ndalemi në disa zhvillime të arenës ndërkombëtare, Athina shpreson ende në arritjen e një marrëveshjeje për borxhin, ndërsa kryeministri grek Tsipras deklaroi se nuk e ka menduar ndonjëherë që të marrë vendime të njëanshme. Kryeministri grek Alexis Tsipras ka shprehur bindje se mund të arrihet një marrëveshje me kreditorët mbi pagesat e borxhit Greqisë. Për Bloomberg, Tsipras deklaroi se nuk ishte planifikuar ndonjëherë të ndërmerrte ndonjë vendim të njëkashëm. Kancelare gjermane Angela Merkel ka refuzuar tani më të fal borxhin, pasi kreditorët sipas saj kanë bërë koncesionet e tyre. Partia Alexis Tsipras fitoi zgjedhjet javën e kaluar me premtimin se do të falë gjysmë e borxhit Greqisë. Fillimisht ishte ministri grek i financave që refuzoi të punojë me Trojkën për rishikimin e borxhit. Tsipras ka deklaruar se Greqia do të shlyejë detyrimet e saj për Bankën Qendrore Europiane dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe pritet të arrijë një marrëveshje me vendet e eurozonës që kanë dhe kontributin më të madh në fondin e shpëtimit. Reflektimi me partneret europian sapo ka filluar, ka deklaruar Tsipras. Ndosë kemi perspektivë të ndryshme, jem shumë i bindur se ne shumë shpejt do të arrijmë të kemi një marrëveshje të përbashkët dhe dobiprurse si për Greqinë dhe për Europën, ka deklaruar Tsipras. Athina ka sot një borxh për rreth 240 miliard euro të akorduar nga institucionet ndërkombëtare për shpëtuar nga falimenti. Troga është e përbërë nga Komisioni Evropian, Banka Qendrore Evropiane dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Në fakt Greqia ka marrë rreth 315 miliard euro borxhe ose rreth 175% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që në vitin 2012 disa prej kreditorëve deklaruan se ishin gatshëm të rishikonin detyrimet. Turqia vion të shënoj rritje ekonomike, ku për gjatë vitit 2014 ekonomia u rrit me 3%, ndërsa u hapën 1.3 milion vende të reja pune. Teksa Eurozona përpiqet të kapërcej krizën ekonomike globale dhe të krijojë vende të reja të punës, Turqia e mbylli me sukses sektorin ekonomik për vitin 2014, edhe pse i mbetet të kapërcej disa sfida. Në vitin 2014, Turqia krijoi 1.3 milion vende të reja të punës, duke çuar 6 milion të punësuar pas krizës ekonomike globale të vitit 2008. Me 3% rritje ekonomike në vitin 2014, Turqia renditet e dyta për rritje në krahasim me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe ndryshe nga vitet e tjera, Turqia ka siguruar disa kontrata me investitorët perëndimor. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim njoftoi se do të investojë rreth 275 milion dollar në sektorin energjisë të Turqisë në vitin 2015. Toyota do të investojë më tej 500 milion dollar në industrinë e automobileve për rreth 3 vjet, ndërsa industria e mobiljeve ka arritur të ardhurë vjetore të eksportit prej 3 miliard dollarësh në Turqi. Rritja e mbretë normave të interesit e nevojshme për të ruajtur lirën turke nga rënja, natyrisht që kishte një efekt mbi ekonominë. Zhvlerësimi i monedhës ka kontribuar edhe në rritjen e inflacionit, por çmimi i naftës së ra, çka solli ulje të presionit mbi llogaritë korrente dhe inflacionin. Importet e mëdha të energjisë së Turqisë kushtonin 6% të prodhimit të brendshëm bruto në vit, fal kryesisht kostove më të ulta të karburantit. Deficitit aktual duket se është vendosur të tkurret këtë vit me rreth 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Kryesisht për të njëjtat arsye, inflacioni pritet të bjerë në 6.8%. Shumica e bankierëve thonë se ekonomia do të rritet me rreth 3.5%, ndërkohë që qeveria shpreson për 4%.
Me sa duke dhe Syriza i ka hedhur syt drejt Turqisë. Aleksis Tsipras synon të punoj me Turqinë mbi Çiprën dhe çështjet e energjisë mesjetare. Dështon marrëveshja e paqes në Minsk për krizën në Ukrainë, ku ndërsa vazhdojnë ende luftime dhe në 24 orë janë regjistruar mbi 40 viktime. Më shumë se 40 njerëz kanë vetur të vdekur në një kohë që vazhdojnë luftimet ndërmjet trupave ukrainase dhe rebelve pro-rus në lindjet e vendit. Zyrtarët në Ukrainë kanë deklaruar se më shumë se 15 ushtar dhe 12 civil kanë gjetur vdekjen gjatë 24 orëve. Ditën e shtunë, ministri i mbrojtjes Ukrainës pranoi për vrasin e 15 ushtarëve dhe plagosin e rreth 30 të tjerëve, ndërkohë që rebelët numërojnë rreth 13 viktima. Separatistët bëjnë me dije se kanë arritur të marrin qytetin e Vluhërlisk dhe të rrethojnë qendrën e Debaltsave, çka mohohet nga rebelët Ukrainës, ndërkohë që bisedimet e paqes në Bielorusi kanë përfunduar pa ndonjë marrëveshje. Përfaqësuesit e Ukrainës, Rusisë dhe rebelët me ndërmjetësimin e OSBE-s morën pjesë në një takim në Minsk. Ish presidenti i Ukrainës, Leonid Kushma, deklaroi se ishte i zhgënjur nga rebelët. Bombardimet e ditëve të fundit thyen armpushtimin arritur në Minsk në muajin shtator. Revista satirike Charlie Hebdo e kthyer në simbolin botëror të lirisë së medias pas sulmeve terroriste në Francë rrezikon të mbyllet, ndërsa numri i saj i fundit ishte në datë 7 janar ku arriti një numër rekord shitjesh për plot 7 milion kopjesh. Revista e famshme satirike Charlie Hebdo ka ndaluar publikimet. Në komunikat për mediat, përgjecja redaksis ka deklaruar se do të ndalohen punimet për një afat të pacaktuar. Si pas redaksis, shkakin ndërprerjes së punës nuk është frika e kërcënimeve nga terroristët islamik, por stresi dhe lodhja nga ana redaksis. Një goditje e rëndë kjo dhe për fansët e kësaj gazete, të cilët e mbështeten në masë redaksin pas sulmit terrorist. Numri fundit i gazetës doli në 7 janar dhe arriti një rekord shitjes prej 7 milion kopjesh. Redaksia e Charlie Hebdo u sulmua nga 2 terroristë, të cilët u futën në ambientet e kësaj redaksie dhe vranë 12 persona, ku pjesa më e madhe ishin gazetarë, ndërta dhe kryeredaktori që ishte dhe shpirti i kësaj reviste satirike. Shkak për sulmin u bën karikatura e profetit Muhammed. Dhe në vim do të ndiqni një blok informacione shkurtimisht me zhvillimet kryesore nga arena ndërkombëtare. Rreth 200 persona protestuan në heshtje përpara kryeministrisë në Tokyo, rreth vrasjes së gazetarit Kenji Goto nga Shteti Islamik. Duke mbajtur postera ku lexonin ne nuk na duhet forca, turma qëndroi rreth një orë për treguar solidaritetin e tyre. Shteti Islamik përmes videos bën të ditur se gazetari mbaj së bashku me një pilot jordanez. Kryeministri australian Tony Abbott tha të dielën se ishte një horror i papërshkueshëm për familjen e gazetarit. Tre gazetarë të Al Jazeera shënojnë 400 ditë në paraburgim në Egjipt. Mohamed Fahmi, Mohamed Baher dhe Peter Grace u dënuan qershorin e kaluar nga 7 deri në 10 vjet. Në akuzat e përhapjes së gënjeshtrave, duke ndihmuar kështu organizatën terroriste Vëllezëria Myslimane. Kameramani Al Jazeera Muhammad Fazi, i cili u arrestua së bashku me kolegët e tij, u lirua më vonë. Grupet e të drejtave të njeriut dhe qeveritë perëndimore ka dënuar gjyqin e gazetarëve duke vënë në pikpyetje pavarësinë gjyqësorit të Egjiptit. Rikthehemi sërish me informacionet tona nga vendi. Është fshirë nga pluhuri arresës kisha e Shën Shtefënit në qytetin verior të Lezhës, ku një nga veçoritë e saj është stili veçantë arkitekturor romanik gotik. Ndonëse e shpallur monument kulture, kisha e Shën Shtefënit e shekullit të 12 në Bilnisht të Lezhës për më shumë se 24 vite është lënë në harresë plot, duke mos mjaftuar erozioni dhe amortizimi i mureve. Me kalimin e kohës, gjatë viteve të fundit është grëmuar në mënyrë pirateske. Në këto kushte, përgjisi për bashkinë e Lezhës, Paulin Zefi, ka bërë të ditur se do të ndërhyet shumë shpejt për të shmangur shëmbjen e plot të kësaj kishe. Kemi bërë një ndërhyrje për shpëtimin, pra konservimin e kësaj kishe, pjesa e mbetur e sajtë, se është 70% ka mbetur e mureve strukturave originale të kohës, pjesa si që vetëre dhe pjesa verjore e murit është rrëzuar plotësisht karën brenda, si rezultati gërmimeve pirate që kanë bërë para 3 vitesh, dhe shumë shpet pas pastrimit që kemi bërë do të ndërhyrje vendosjen e skeleve mbrojtse, dhe besoj se shumë shpet do të ketë ndërhyrje restauruse të pak të ndërhyrje konservuse të rrim këtë perlë të trashëgimisë tonë kulturore. Një nga veçoritë e kishës është stili i saj veçantë arkitekturor, romanik gotik. Ajo është ndërtuar rreth vitit 723 nga arkitekt dhe mjeshtrat më të mirë të Francës. Shkojmë në Itali, aty ku Venecia është pushtuar nga vizitorët pas fillimit të festimeve të karnavaleve, ballo në pallatet veneciane, koncerte dhe parada me gondola, të cilat do të vijojnë deri në datë 17 shkurt.
Më njerës apo djeli i përëndoj, Venecia u pushtua nga ngjyrat magjike teksa mbërritën karnavalet. Vizitor nga i gjithë bota, pushtuan qytetin romantik, pas maskave ata shijonin atmosferën festive të karnavaleve. Koncertet dhe paradat me gondola do të vijojnë deri në datën 17 shkurt. Është shumë ndryshe nga karnavalet në Brazil, por Venecia është unike dhe është ëndër për mua që sot jam këtu. Unika al mondo. E dopo për që të në serje di maskere. Së pari, përveç bukurive që ka Venecia, njerëzit mund të shirojnë dhe maskat, si asnjë qytet tjetër në botë. Shmenduria e karnavaleve filloi sheku i më parë, para rregullave strikte që duhet të ndiqeshin gjatë 40 ditëve të agjerimit, që tradicionalisht i paraprin festimit të Pashkëve. Kjo festë do t'u jepte mundësinë venedikësve të fshehnin identitetin e tyre. Fundi i karnavaleve shënon dhe fillimin e Kreshmës dhe signalizon fillimin e sezonit të Venecias turistik, i cili përfundon në vjeshtë. Do ta përfundojmë këtë edicion lajmesh me një zhvillim nga bota e sportit, ku Serena Williams vijon të thyej rekorde në tenis. Ajo ka konfirmuar gjendjen e saj të shkëlqyer duke triumfuar për herë të gjashtë në turneun e Australia Open. Serena Williams fiton turneun e Australian Open për herë të gjashtë. Tenisti amerikane kanë posur në dy sete, 6-3 dhe 7-6 tenisen Maria Sharapova. Ky është titulli 19 në karrierën e Williams. Me këtë rezultat të arritur, Williams lë pas Chris Evert, ndërkohë që objektivi është rekordi Steffi Graf me 22 kupa. Serena Williams konfirmohet dhe njëherë një muri pakalueshëm për Sharapovën, e cila ka humbur 16 takime rresht në përballje me Williams. Në finalen e Melbourne, Williams e dominoi pothuajse pavëshirësi raundin e parë, ndërsa raundi i dytë ishte disi më i ekuilibruar, por Williams arriti të fitojë dhe pse me rezultat të ngushtë. Dhe me këtë informacion nga sportin e kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni qendror lajmesh, por për të tjera zhvillime dhe informacione ju ftoj të klikoni dhe në faqen tonë zyrtare në internet channelvizuan.al për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës si dhe programet tona. Faleminderit që qëndruat me ne, bashkë miru pafshim.